Këto janë pamjet e para të dronëve Bayraktar, që kanë nisur misionet tashmë si pjesë e flotës së forcave të armatosura shqiptare, të cilët i ushtuan pak muaj më parë. Imazhet nga ajri të një operacioni në detën në tokë u publikuan nga Ministria e Mbrojtjes. Pamjet siç shihet janë në një cilësi të lartë si dëshmi e teknologjisë së avancuar që dronët përdorin. Objektivi shquhet pastër nga lartësia konsiderueshme. Për nisjen e misioneve të dronëve Bayraktar reagoi dhe ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi. Ai theksoi se këta dronë jo vetëm janë teknologjia më e lartë e fluturimeve për misione ushtarake, por gjithashtu rrisin ndjeshëm aftësitë e mbikëqyrjes dhe sigurisë, duke çuar Shqipërinë përpara në mbrojtjen kombëtare. Forcat e armatosura shqiptare kanë në zotërim 3 dronë Bayraktar të blerë në Turqi, në bazë të një marrëveshje mes dy vendeve. Këto mjete ajrore ushtarake janë njohur për efikasitetin dhe teknologjinë e tyre të avancuar, çka i lejon të qëndrojnë në qiell deri në 27 orë, dhe po ashtu mund të fluturojnë deri në 150 kilometra nga baza e tyre. Dronët Bayraktar vjetë nga Austria do të përdoren nga policia e shtetit për kontrollin e territorit kundër kultivimit të bimëve narkotike dhe misioneve civile. Ata janë vendosur në bazën ushtarake të Kuçovës, nga ku mund të ngrihen në çdo kohë për misionet që do të kërkohen.